Cila, Atdheu flet për herë të parë për ndarjen dhe ka një mesazh për ish të dashurën e tij. Atdheu dhe Sara pas shumë uljengritje të lidhjes së tyre, prej javësh në program ata nuk arritën të kenë një lidhje të shëndosh. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por nuk thonë kështu dhe Atdheu foli për herë të parë për ndarjen dhe ribashkimin deri tek ndarja përfundimtare. Sara ka qenë e vetmja që kanë pas pëlqim të vërtet, tha Atdheu duke treguar se si i ribashkoi Ariani pas ndarjes. Unë isha me Arianin dhe erdhi Sara me një shoqe të saj në kohën që ishim të ndarë dhe na bashkoi Ariani prap dhe ne u ndam prap, ka thënë Atdheu. I pyetur më pas nëse duhet të vi prap Ariani që ish konkurentët të bashkohen, ai është përgjigjur jo. Sara kishte dhënë një intervistë që s'ka shanse më me Atdheun, por jetës nuk i dihet, i them Sarës. Shtoi Atdheu duke lënë të hapur mundësin për një ribashkim, gjerisa zbuloi se ka qenë Sara ajo që e ka lënë atë. Po, Sara më ka lënë, jo unë atë, tha Atdheu, gjerisa shtoi se nëse do të ishte ekzistuar dashuria, njerëzit nuk do të ndaheshin kurrë.